Përshëndetje, mirë se erdhët në kanalin tim në YouTube. Siç e dini, këtu ndodhen kanalin Gatime me Aurorën. Sa do ju të rregoj një recetë shumë të thjeshtë. Ndaqë mini për meze, ndaqë mini për të bërë sanduiç, si të dëshironi, po është shumë vërtet shumë e shijshme. Këtu kisha dy kunguj, i mora në pazar, janë të freskët. Këtu kam nene xhik nga vazua ime, kam dy thelpi hurdhër, dy qep të njoma, kos edhe krem djathi. Gjithashtu kam një luk uthull, krip piper. Si fillimi, do heqim kosin bashkë me këtë që mos na ngrohen nga nxehtësia. Edhe do marr do gri si fillim kungullin ta skuqim, edhe do ta bëjmë me kos. I lëm këto më njan, edhe hurdhrun. Si tip taratori do bëhet, po jo me sallator, po ne do ta bëjmë me kos. Edhe do ta presim kungullin në këtë madhësi. As shumë të trash, edhe as shumë të hollë. Dhe do t'i skuqim. Ja diganin e kam vënë këtu me vaj. Dhe do t'i hedhim një nga një t'i skuqim. Kishim pak ujë, nuk i fshiva. Do t'i skuqim në temperaturë të ulë që mos na skuqen me një herë. Mos na marrin gjyrë me një herë dhe të na ngelen pas skuquna brenda. Skuqim kungullin dhe do t'ju tregoj hap pas. Ndërkohë që i kam skuqur të gjitha kungujt, më duhet të hedhim tek tasi të gjitha produktet, t'i përzim të gjitha bashk. Hedhim kosin, hedhim edhe kremin e djathit. Më duhet do të hedh edhe një dy luk majoneza. Dy luk, jo më shumë, dy luk mjaftojnë. Do marr do gri qepën. Qepën e grini të hollë, si mbas dëshirës. Ndërkohë shtypim edhe hurdhra. Tani do t'i trazojmë që të gjitha bashk. Në qofë se shikoni është pak kosë, mund të shtoni kosin. Në qofë se shikoni që ju pëlqen më shumë me majonez, mund të shtoni majonezën. Është si mbash shijeve tuaja. Kjo është edhe një dresi shumë shumë e mirë, vetëm të keni një sekret që nuk hidhet çdo gjë e nxehtë, të hidhet këtuja, sepse na bëhet ujë dhe kosi çon hirrën e vet. Edhe fillon edhe thartohet, nuk na pëlqen. Unë i kam lënë jaftohur, jaftohur goxha, se meze e ftohtë është, nuk është ndonjë meze ta ham të ngrohtë. Tani do shtojmë qepën, do shtojmë edhe erzat, edhe do hedhim një nga një, do hedhim kungujt. Duke i trazuar avash avash, hedhim kaq, i trazojmë. Kanë marrë një erë vërtet vërtet shumë të shishme. Besoj se kaq jam të mjaftueshëm. Do t'i hedhë pak erëza nga lart.
gjithashtu do t'i hedhim edhe për kështu, edhe do vëm ca ujë për dekor nga lart. Se duhet i bëjmë fotografi, që ta nxjerrim në video. Në një herë dhe harroj t'ju bëj fotografi, edhe e nxjerr si që është gjella për shembull. Mua pëlqen kështu t'i ha me uthull, edhe me pak kryp. Ndërkohë do t'i hedhim edhe uthullën pak nga lart si që thash. Gjithashtu do t'i hedhim edhe piper të zi. Në qofë se doni mund t'i hidhni vaj ulliri. Qofë se nuk dëshironi për dietë, mos i hidhni. Do marrim t'i hedhim edhe pak kryp. Nuk është nevojshme ta mbysim me kryp. Pak fare vaj ulliri. Kjo ishte edhe mezeja ime për sot. Faleminderit që më ndiqni në kanalin tim në YouTube. Mos harroni të më bëni një subscribe, like, komentet tuaja dhe shihemi në videot e tjera. Bashmiru pafshim.